Sot në Tiran, para ambasadës së Serbisë, është mbajtur protesta organizuar nga Alianca Kuqezi si shenjë solidariteti me shqiptarët e Luginës së Preshevës rreth arrestimeve të fundit të bëra në Bujanos nga shteti serb. Me broriqet Shqipri etnike, nga Presheva në Çamëri gjithë shqiptarët Kuqezi, Lugina është e jona, protestuesit i bën thirrje autoriteteve serbe të ndalojnë burgosjet, maltretimet, arrestimet dhe dënimet politike të shqiptarëve të Luginës së Preshevës, sepse në të kundërtën, Serbia do të përballet me 10 milion shqiptar anëmban globit. Në krye të kësaj proteste së bashku me qindra student nga të gjitha qytetet e Shqipërisë, ka qenë edhe kryesia e Partisë Demokratike Shqiptare nga Lugina Preshevës e udhëhequr nga kryetari i këtij subjekti dhe i komunës së Preshevës Ragmi Mustafa. Në kryetari Aleancës Kuqezi, Lumturi Retkoseri, tha se Lugina e Preshevës po zbrazën nga banorët autokton sepse mbi ta po ushtrohet terror shtetror. Ajo tha se edhe familia saj ka qenë detyruar qysh para 130 viteve të shpërngulet nga Medvegja. E kryetari Preshevës njëherësh edhe i PDSH-s Ragmi Mustafa tha se gjithë Lugina e Preshevës është Kuqezi dhe kërkoi nga Ivica Dačić që të lirojnë të gjithë të arrestuarit, pasi që ata u arrestuan për poena politike, çka dhe arriti qëllimin e ti. Jemi mbledhur sot për të dënuar dhunën dhe presionin që ushtrohet ndaj bashkëkombësve tanë në Luginën e Preshevës dhe në Medvegj. Unë jam bije Medvegjës, para 130 vjetësh, sërgjyshrit e mi u detyruan të largohen nën presionin serb, nga dhuna serbe u detyruan të largohen. Për 130 vjet, kombi shqiptar është detyruar nga shtypja serbe të tkurret e të tkurret, po kur nuk është gjynzuar. Ne kemi përballuar krimet dhe gjenocidin serb. Sot jemi këtu për t'i kujtuar qeverisë serbe dhe popullit serb mësimet e historisë. Nëse ata kanë haruar 20 vitet e fundit, le të kthejnë kokën dhe të shohin shtetin më të ri të krijuar në Ballkan. Republikën e Kosovës. Jemi këtu edhe ne nga Preshevë dhe ne jemi pjesë e Kuqezive. I bashkohemi të gjithë Kuqezive nga Preshevë dhe në Çamëri. Nuk jemi për të bë një presion ndaj ambasadës serbe në Tiranë, por për të përçu bashkërisht një mesazh paqëdashësie. Se shqiptarët kudo që janë, të gjithë janë paqëdashës dhe historikisht kanë treguar paqëdashësi. Me këtë rast, pa dyshim se përcjellim dhe mesajin ndaj autoriteteve qendrore në Beograd, në përmjet edhe kësaj ambasade, ku pa dyshim se edhe nga pozicioni i politikës shqiptare Lugin Preshevës, nga Bujanoci kemi përcjell të njëjtë mesaj. Lironi shqiptarët e pafajshëm dhe stop montimeve dhe shantajeve politike, arrestimeve spektakulare që bëjnë, janë montime të fabrikuara në kuzhinët e Beogradit të Zotit Dačić, post Miloševićit, i cili pa dyshim se ka bë për konzum të politikës ditore dhe të brendshme në Serbi për të fituar votat. Ato ka fituar dhe tani leti liroj të pafajshmit shqiptar si të Preshevës, po ashtu edhe të Bujanocit. Nuk e meritojnë të qëndrojnë në kazamatet dhe burgjet e Beogradit. Ndërkaq Myslim Pasha, sekretari përgjithshëm i Aleancës Kuqezi, ka thënë se shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk duhet të njehen të vetmuar e të izoluar dhe të nëpërkëmbur nga Serbia, pasi me zemrat e tyre rrahin miliona zemra të tjera shqiptarësh. Para protestuesve u lezua edhe një fjalim në emër të Aleancës Kuqezi. Ju përfaqësues diplomatik të ambasadës serbe, transmetojeni protestën tonë të fuqishme qeverisë dhe shtetit tuaj. Shteti serb në shekullin e 21 përvijon terrorizmin, friksimin masiv dhe gjenocidin në trojet etnike të shqiptarve. Ky është një ekstremizm tipik i Serbisë ndaj shqiptarve, një frymurrëtie pa shembull në Ballkan, në shëmbulltyrën e Miloševićit, në shëmbulltyrën e Miloševićit, në Bujanoc, Trnoc të madh, Breznic, u shfaqën dhunë dhe terror ndaj shqiptarve. 80, 800, 8000 me mira nga fshati në fshat, nga komune në komun, nga sytë e fëmijëve tek sytë të mëdhenjve, një terror i vërtet. Larg terrorin nga Lugina e Preshevës.
aleansa ku që zi ka dal këtu para ambasadës sërbe për të dëshmuar se shqiptarët nuk janë as një, as dy, as tre, po 10 milion banor. Shqiptarët e Preshevës, të Tetovës, të Mitrovicës nuk janë vetëm. Ato kanë mbrojtje për kauzat e tyre të gjithë kuqezit, kudo që ndodhen, nga Preshevë në Çamri, nga Shtetet e Bashkuara në Japoni, nga vende skandinave deri në Australi. Të gjithë jemi një kom dhe kemi një qëndrim të përbashkët përpara padrejësive që na bëhen. Nëse Europa nuk di të zgjidh drejt çështjen e kufive të tokave shqiptare, Ballkani nuk do të ketë kurrë qetësi. Kemi më shumë se një shekull që kemi prit drejtësi, por kemi gjetur vetëm shtypje. Kemi më shumë se një shekull që kemi prit liri, kemi gjetur vetëm robëri. Tash nuk presim më, durimit ton po i vjen fundi. Aleanca Kuqezi ditëve të ardhshme ka paraqitur që në 5 kryeqytetet më të mëdha të botës të mbajnë protesta me kërkesë drejtuar shteteve më me ndikim në botë që të shohin se çka janë duke bërë me shqiptarët, qeveria e Serbisë në Luginën e Preshevës dhe qeveria e Maqedonisë në Maqedoni. Ata thonë se çështja shqiptare në Ballkan deri më tash ka duruar mjaft, kurse durimet tash i ka ardhur